Një zjarr i madh ka përfshirë këtë të premte një sipërfaqe me ullin në fshatin Bestrov në Vlorë. Rreth 100 rënjë me ullin raportohet janë ndjekur ndërsa flakët të favorizuara dhe nga era e fortë janë përhapur me shpejtësi. Forca zjarr fikse ka ndërhyrë pavarësisht terrenit. Nga zjarri janë rrezikuar edhe ullishtet e fshatit Nart. Zjarrvënia dyshohet të jetë e qëllimshme.